O, ta dia që do më doni ka shumë. Qëfar të bëja? O? Qëfar të bëja? Nuk do kisha i ka Shqipria. Po? Ronaldin. Doa Donaldin më shumë, okej, okay, mirë. Ju falenderoj. Mu bëre... Okej. Okay. Mu bëre si gjyshi ajo në shkretë që, na që nuk nga madhje më ndemë, nuk nga dalon të do të nga throshte. O, Doromeo, o ti, më qaketi. E, nisëm të emision dhe për sonde. Shumë fajnderi që keni ardhëm këtu në studio, fajnderi ju nga ekrani që përëndishtim. Nëse vini re, kjo do jetë një puntat ndryshe nga tjerat. Ma thoni ju pse. Pri se do atë gjoj. Qa shikoni ndryshe të Romeo? Qa ka e thetje? Shpejt. E është që ka... Jo, më së shajo varse. Së shajo varse, jo. Kush, ha? Qa? Kapele, kam ju kapele! U kam ju kapele! Dhe nuk është që kapele zakonshme. Kjo është kapele suksesit. Romeo më ndoj se sekreti është kapelja, pra ndaj e vendosi kapele. Po pa tjetë, kjo ka kapur... Kjo ka ka qa? Kjo ka ka du pa pa loko duko. Kjo ka pa... Kjo ka pa... Ua? Kjo ka pele. Kjo ka tuku tuku. Kjo ka pele. Kjo ka pele. E ka nismir. Kjo ka pele, ka kapur. Ka kapur? Ka kapur miliona views, Donald. Kjo ka pele, është ka pele suksesit. Miliona? Ja, biliona në TikTok. Fakur nesë. Okej, qarë që ka. Dhe u mendoj se kjo ka pele mua do më ndryshoj jetën, dhe pse jo të më ndryshoj jetën kjo ka pele. Pse duhet të ta... E, po, digjot, nuk është se thjesht duhet të ambash ka pele nështë, duhet të bësh dhe pak vetullat të tukë shumë. Bëjt qik shumë. Vetullat, bëjt qik shumë. Shumë? Gjësë me qik. Okej. Okej? Se o pak shtu, në zire... Okej. Okej? Vazhdo fojt se unë tani jam njeri sukseshëm. Pa mimi, po pse... Pse me nëse kapelja do të bitë sukseshëm? Prisë po më pret që... Po të pret barku, o... Hajnë... Apo jo. Jo, jam një... Se me nëse kapelja do të bitë sukseshëm? Sepse me ndoj se suksesi nuk varet vetëm nga njeri ju, Donald. Po varet dhe nga kapelja. Varet dhe nga kapelera. Do shta, mos e ke këtë nga panairi librit? Dishka kam ledzuar, dishka kam parë, dishka kam parë, dishka ke shkuar, po, dishka kam shkuar. Panairi. Po. Po, pra se ishte panairi librit. Para pakosh. Para pakosh, dhe unë dhe Romeo ishim aty, sepse po nisim bisedimet me panairin, sepse vitin tjetër ne do publikojmë një libër demotivues. Jo motivues, është libër demotivues. Po, strategia jo, një libër demotivues. Okej? Dhe... Dhe titulli librit do tjetë. Mos e dëgjo botën bilo. Ti nuk e përqen kur i suksesëm sa do fort që të punosh. Po. Është një super libër që ne... Okay. Që ne do të lançojmë vitin që vjen. Okay. Po është për bilon dhe historinë e bilos. I cili s'duhet të dëgjoj njerëzit, sepse çfarëdo lloj gjëje që të bëj nuk do të jetë i suksesshëm. Po, kjo është forma jonë. Kjo është forma jonë. Kjo është forma jonë. Kjo është forma jonë dhe ne kemi tjetër strategji në këtë libër demotivues. Për shembull, në librat motivues, në këto teknikat e motivimit, thuhet gjithmonë që vrapo, ti je më i miri, etj, etj. Kurse jo, brënda këti libri ju do të gjeni disa shpreje si. Mos vrapo kot si qyryk, se do të marrë njerëzi për budala. Po esë normal, edhe folu njerëzi dhe rrugën, se kush e ti, do shta të duen njësë pas njësë, bota e të portikale, do shta të duen. O, do t'i flasë njërëzë. Esë normal. Esë normal, mos e shru, cës vrapo, esë normal, o përri dhe u që ka folu njerëzë. Kjo është teknik. Po, një shpreje tjetër që ne kemi ledzuar nëna, po drejtonë ty, një shpreje tjetër që ne kemi ledzuar në përto librat motivues, është që vrapo, lëviz, qohu, bota apo të pret, që unë nuk jam fare dakord. Pse si e dakord, duhet thua është dhe arsyem si si e dakord. Nuk jam dakord se një jetë kemi, o buri aty në divan, shtrish kocë ka të bështu. Po që, një jetë kemi, o ma. Po më ti vajte 30 vjeqë, o buri. Vajte 30 vjeqë, e së të gjeti që ja arite, ja dole. 30 vjeqë, ke rio është plot kocë ka të aty, do dalisht ti. Se, ore, ja dhe dole, ku do shkosh? Do dalisht, do shkosh të një shokë, që do dalisht për pumë, për shumë. Do të dalësh makinën dysh, do vi policia, do të vëgjop. Pse do të dalësh? Pse do të dalësh? Për qa motivi do të dalësh? Për mendimin tim. Një mihalle, Romeo. Po një mihalle më patë. Duhet të vishë, që duhet blesh robat e reja, pasaj... Ja ta themun se unë tani kam kapelen e sukcesit dhe me ndoj se mund të them diçka të zgjuar. Më thua. Digjo.
Bash? Jo, ja, pir. Nuk ka asgjë për dorë. Okej, okay, kulmi. Kulmi. Ka asgjë për dorë. Jo, vëlla, se efekti ka pelës, lerët na adhurojnë, lerët na adhurojnë. Unë mendoj se maksimumi i lëvizjes një 30 vjeçari në divan në shtëpi duhet të jetë kur kruan kërthizën përpara televizorit, vëlla. Kaç? Po e bëre këtë ti, je i suksesshëm. Ja dole. Ja dole, ti ja ke dal, vëlla im. Ti ja ke dal. Mos rri tani, jo po punoj, jo po çoj, jo vrapo. E di kush është çelësi i suksesit sipas meja? Çelësi i suksesit nuk është puna, mor, jo. Çelësi i suksesit mund të jenë 200.000 indian. Nuk po tallem, janë 200.000 indian që ti mund t'i paguash ta 2000 euro. Mund t'i japësh nga 1 euro secilit, edhe ata duke par pastruar orizin, kështu, bam bam bam, ti japi një klikim ty te ajo video jote, bam. Edhe vazhdojnë pastrojnë orizin. Ky mund të jetë një çelës suksesi. Ama ça? Qa risotto e bëjnë ata indianët duke të dhënë ty klikimin? Duke të dhënë ty klikimin, qa bëjnë super risotto? Duke pastruar orizin, duke të dhënë një klikim, një views ty. Pastron orizin, tjeri janë 200.000 indianë. Vete për 2.000 euro, po të dashur mish. Po qa nevoje ke ti dalës të punosh? Qa se duhet të punosh? Po pse, unë jam njeri unë me i sukses në planeta, anë që plasim bashkë. Unë jam. Dhe kjo është metoda ime. Dhe nuk është metode keqe. Dhe unë të sugjeroj që ti ta bësh, të qësh më njës, të shkosh, të interesohesh. Ku blien këta indian? Idiot, është idiot. Jo të dalësh ti të më punosh kotë, ma. Aty me indian, me indian që bëjnë super risotto. Ha dhe risotto, la. Po që shkjo, jo po pun, jo po qo, jo po vrapo. Nuk ka lidhje. Një tjetër sprej që nëna ka bërë për shtypi është ajo që në qofë se rëzojsh gjatë garës, qohu dhe vazhdo garën. Po, këtë shprej e për shumë dhe dëgjoj Berti dhe ishte një garë. Berti është atlet. Edhe ra gjatë garës kjo dhe jerdi kjo shprej në mund, një urqua filloj të vraponte. Po nga që ishte vrar shumë i shket, i dol, gara kishte një orë që kishte mbaruar. Edhe malkoj vete një shketi se filluan të asanin, të ofendonin, dhe filloj pijen, që na jo dita ishë fix farë, dhe. Êshtë më mirë, mu. Êshtë më mirë. Êshtë më i lumtur. Êshtë i lumtur e pijë. Po kjo është idea, mu. Ja, Berti. A do t'jesh i lumtur. Mos që u vrapo që futi një gota aty në darkolla, pëse që na i gjeti ne? Mos e luar shumë zërin unë. Po, do s'ta kam luar pak. Okej. Okej, mua... Unë e di që çfarë do lloj gjëje të them të mbrëmje, ajo do të shite sepse unë tani më jam i suksesshëm, sepse ka indianët e ti. Ore, përveç indianëve kanë dhe kapelen që. Okay. Do të bëjmë pjesë e ke lar, e ke lar ndonjëherë? Patjetër, me pas... vaje dhe me uthull. Po? Me... E lë në vaje në uthull, ha? Fusë në uthull, ti ikin okay. Në aromë. Faleminderit. Ma kanë mësuar indianët, po. Dëgjo pak, unë them që të vazhdojmë dhe me shfaqjen, valla. Se kapela nuk është gjithçka apo jo? Jo. Si thua? Jo. Të tregojmë kush janë të ftuarit e sotëm? Patjetër që po, Romeo. Okej, okay, të ftuarit e mbrëmjes sotme do jenë interesante, sepse do jenë vetëm femra, do jenë vetëm goca, do jenë vetëm... Janë vajza. Janë vajza. Janë vajza. Janë vajza. Janë vajza, po janë vajza shumë simpatike. Nuk ka lidhje asira me tjetrën. E para, e lajta tani! Dhe të dytat, ato dy bukuroshet, Eva Murati dhe Olta Beqiri! Parën duar Trokidja, duar të ftoj në studio, të ftuar në pare, El Hajda Dali! Bravo! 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 Sa në gjika kjo vajz! Kjo vajz këtë se një ditë, kush e di si i la në enë, si i la në enë? Nuk i la e në fare. Se, nuk ha buk? Jo. Ky është sekreti, ti nuk ha buk? Po, këtë gjë duhet të ma bilo. Bilo duhet të bëjë të gjënë. Unë haj buk, për nuk i la e në të fare. Se? Ka një 2 muaj që jam tiran që kam bëk grumbull aty, jo bëjshë të nga. Ok, jo, dakord, mirë. E lajt. Do doja të bëja një pyetje fillimisht. A e lexon ta libra motivues ti? Lexoj shumë libra motivues, po të drejtën. Po por ky juaj sot më ka motivuar shumë. Seriozisht? Okay, po, bëri të kundërt. Po, vetëm po. Me Binor, është një tjetër strategji që ne ndjekim për shembull të suksesit, sepse ti duke lexuar për Binor, ti reflekton për jetën tënde. Prandaj po ne do flasim në një puntat tjetër pse ne kemi zgjedhë të tillë strategji. Okej, për librin demotivues. Si ke qenë një? Kam qenë shumë mirë. Jam shumë e lumtur që jam sot këtu me ju. Faleminderit shumë për ftesën. Okej, të falenderoj dhe ne shumë. Që pranove ftesën dhe mendoj se do bëjmë disa gjëra të bukura në këtë emision.
në flasim për disa gjëra që ndoshta publiku është kurios ti di për ty. Dhe unë them që ne Elajdin ta akomodojmë tek kostion. Jo. Po ç'a bëhet? Mirë. Mirë je? Mirë, shumë mirë. Po sa i qeshuri kështu? Me vërtet? Po, të vërtet. Okej. Ej, dëgjo, çfarë ta jep këtë energjinë e mirë kështu edhe që je gati gjithmonë? Oh, dize kamerat që se po. Se, jo, jam gjithmonë edhe pas kamerave. Edhe pas kamerave. Zakonisht me sa e di un vetëm, po. Po ti je një Elajda apo jo? Jam. Jam një Elajda. Okej. Mirë, Elajda. Okej. Ulemi këtu tek poltroni jon. Okej. Ju shpjegoj intervistën. E nisëm këtë puntat të mbrëmjes sotme me një njerëz të suksesshëm. Okej? Okay? Ajo kërcen. Ajo këndon. Është me ne këtu në studio. E i vetëm diqin. Okej! Okay! Jemi në studio me Elajda Dani dhe jo vetëm. Me kapelen e suksesit dhe me Red Rain. Jemi me Red Rain sepse kështu e nisim çdo puntat që të marim energji, Elajda. Sepse është që Red Rain në Shqipi energjike, është krijuar që në vitin 1905 nga kompania Royal Crown Cola, dhe mbesoni të jep aq shumë energji të pish një Red Rain në mëngjes sa që të mban deri nga ora 6-7 mbas ditës. Ti Elajt ke energji, po... Po, më duhet një hale. Besoj se të duhet më shumë akoma. Okay. Në ditë me shi, dhe në ditë me shi e shikon natyrën me ngjyra, vetëm me Red Rain. Okej, okay, kësua me Red Rain. Nuk është thjesht një reklam, besoni. Ti jep shumë energji. Okej. Okay. Ej, Elajda! Hello! Aj, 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 Elajda! Ej, po si e? Hamo, shumë mirë! Mirë, ja, se këtu shu e nisim shdo intervjisu, nuk e kuptoj pse. Po si e, ej, falinderit që erdhe, kështu që ti ke ardhë me dëshira, apo thjesht kanë detyruar të atopi? Kam qënë detyruar, por tani që erdha, ndihem, ndihem shumë e lumtur. O, zotë ma, si janë marrë dhënje të brënda në topë. Elajda, unë kam atë imagjin e smeraldës të ty. Më vërte. Po, më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë edhe ajo vepra që ti si e quaje frëngjisë, nëna Vlora i themi ndryshe. Bel. Bel? Bel, e bukura, dhe me thonë, po. Êshtë një, po, është një vepër që Elajda interpreton aty dhe bënd... Dhe është një tur në gjithë botën që ju po bënja, po? Është një turnej në gjithë botën, kemi vite që po shëtisim botën, ishim dy vitet e fundit në Azi, në Kore, në Taiwan, e tjerë. Në Azi, mu? Po. Marim vesh të një qik ata? Ba, ba, marim vesh të shumë, adje. Në, sa lezeshëm, okej? Unë vdes pra të vepër, nësha e pjesa që këndon a i Quasimodo, a i prifti, a i tjeqe... Shooting on e latje, fix. Eja, mund të këndosh pjesën të ndë, të lutëm. Unë nuk e këndoj këtë këngën, por... Te kjo pjesa qa bëndi, kur këndojt kjo pjesa? Mund të kjo pjesa e me shtrirë në tokë, është e momenti që unë jam këshu. Po? Me kratë e hapur në tokë dhe janë të tre që më këndojnë rreth rrotull, është pjesa më e bukur e gjithë musicalit. Unë ndihem si një... Ua, more, ua, more. Po, se me tre. Se jo. Kushe ka shkuar të këtë vepër? Kjo është një vepër, është e kemi studiuar edhe në shkollë, madje çuna, është një romanci i Victor Hugo's në Notre Dame de Paris. Dhe Ricardo Cocciante pastaj e ka marr historinë dhe ka shkruar muzikën për këtë histori të Victor Hugo's. Dhe flet për ciganen Esmeraldën me të cilën dashurohet Prifti, Quasimodo edhe ushtari. Sigurisht Esmeralda, gocë e zgjuar, dashurohet vetëm me ushtarin, që është bukur. Zgjuar, zgjuar, prit, prit, zgjuar. A, okej, hajde, hajde. Prit, dalë në flasi pak. Hajde, ndalojmë. Ej, okej, okej. Ej, do flasi. Okej, vajzë zgjuar dhe u lidh me ushtarin. Dashurohet me ushtarin. Ishte ironike, sepse ushtarin në të vërtet nuk e donte Esmeraldën. Nuk e donte? Nuk e donte me të vërtet, e donte sa për... Edhe ushtarin dhe me p***. Edhe nuk e donte? Nuk e donte. I vetëmi që e donte me sinqeritet ishte Quasimodo. Okej, Quasimodo i shkret, po ajo nuk e zgjodhi kur Quasimodo, apo jo, vetëm atë rregull, ha? Jo, mos e, mos çaj. Jo, mos u mërzit. E donte thjesht si shok. Si shok? E donte si shok. Friend zoned forever. Edhe kështu është edhe në ditën e sot me kjo lot. Është një dramë, atë trajtohet një dramë. Po që në ajë Quasimodo, ajë Quasimodo kishtë ndjenja për ato. Aje donë më pastra, po jo? Aji i vetëmi, po. Po kjo këtë donë dhe kjo se su morë vesh nga ta tre? Kjo donë të ushtarin, pra, që ishte Alamet Shuni, me sy blu, bjond, edhe aji ishte i fejuar me një tjetër. Ua, po pëse po bëm të historika të frisht të këtu? Se një mua më duke që një prau. Po mi kjo Esmeralda, duke provoj njerë se ndoshta...
duke luajtur rolin e dashnorës mund ta ndante na gruaja apo? Jo. Okej, okay, çfarë pa ajo te ushtari që nuk i pëlqeu te Quasimodo? Thjesht ma thuaj këtë. Çfarë pa te ushtari? Nuk i pëlqeu te. Kam përshtypjen që ishte thjesht diçka fizike për Esmeralda. Aha, ka pas patën. Ka pas patën. Ka pas patën. Okej, okay, mirë. Ta lëm të historinë e ushtarit. Edhe vazdoj me historinë tonë. Esmeraldës, po, okej. Okay. Mirë, e laj. Si ngela gjithë tjetër një Quasimodo mori atë. Ka dek për qik vdishje për një qikushtar që të bërë qikushtar. Apo jo? Ne, se qa ki... Jo, jo, asë. Asë një. Okej! Elajda, e lëm Esmeraldën. Okej. Dhe flasim pak për Elajdën, mos të harojmë që jemi në studio me Elajdën. Okej. Unë nuk e harojmë. Nuk e harojmë? Okej. Elajda, unë kam disa pyetje këtu për ty. Hajde, hajde. Që mund t'i shoh vetëm unë, por do dalin nga kjo gojë dhe do drejtohen tek ti. Okej. Reagimi, okej, reagimi jot Elajda kur të thanë se ti do jesh e ftuar tek ne. Kush ishte? Në vërtetë ishte pyetje kjo? Çdo po, jo, e shpika vetëm kapi, okej. Por ja u lumturua shumë se tha që intervista jote do jetë lidhje me ne. Si reagon ti kur të ftohet te ne? Sa të mirë jemi ne dhe sa i suksesshëm është emisioni jonë, okej? Duhet të më lavdërosh, mos haro. Gjatë gjithë emisionit vetëm mua. Vetëm mua. Ne duhet ta dish që Romeo as buk nuk ka, vetëm punon për të emisionin. Okej, të lutem, më lavdëro, kam nevojë ta dëgjoj atë gjë, Elajda. Okej, do të motivoj ju. Ti din artisti këtu brenda, Elajda. Të lutem. Jepi. Okej. Okej. Duhet të dish dhe lidhjet që ka Romeo me indianët. Lidhjet me indianët. Po. Po, kjo është më e rëndësishme. Ata Romeo paguan për klikime, ndërkohë që ata bëjnë një super pilaf, pilaf? Dhe kërkojnë dhe qirojnë ato kokrat e orisit. So, e o mërë, se tina ke cilë nështi nga pilafi indianve, themi atë që është. Pilafin e indianve. Okej, okay, po të bëjnë një pyetje shumë spontane. Jepi. Rrugtimi yt ka nisur me një dështim apo jo? Po faleminderit që ma kujton. Po pra se kethet. Po sepse nuk mund të jemi tre të suksesshëm në studio, jam vetëm unë, pastaj vini ju të tjerët, okay? Vetëm ky është tani rrugtimi yt Elajda ka nisur me dështim në Thojza tek ethet e së premtes, le të themi. Si e kalove atë gjim? Ku e gjete forcën për të vazhduar? Po, kur je i vogël, forca është aty brenda, 14 vjeç, 14-15 vjeç. Ishte i hera parë. Sa të poshtër, kushta sa të jonë, mo? A i fletë sot në rrugë të jodi sa të jonë? Nuk e majme në kush ishte, kush më tha jonë, ose po, bombo. Po, kush e fitoja të edicion? Ua, kesi tola? Kesi tola, mire kemi në Vlora, nuk e shajnë do. Ok, mire, lëmë, kesi, kesi e me mira. Ok, mire, ok, mire. Por, është vërtet u eliminova dhe nuk mërzita dhe aqë, më thjesht, kur je i vogël ke më të madh pasionin, dëshirën për të realizuar, për të pa se si do vazhdoj kjo rrugtimi jot. Dështimet të prekin, po jo dhe aqë. Okej, unë do të them kush tha jonë nga ta. Nuk e më mëndë, u asin më mëndë. Po, unë i maj mëndë gjitha, se Vlora po Adi Krasta. Adi ishe për prezenton të Adi. Se ndoshta ai është si punë arditi, përshë një dhe prezenton, po ka dhe vendimarje. Kusht të tha jo, se ti mund afuash kusht të tha jo? Shpëtimi ishte pra më duket. A më duket? Tani ka kaluar në më duket. Si bënë sigur i ka arruar tani ti, ka të ndjeqe. Ka me një lista të që përzdisit marhak. Edhe si a dole pasaj, si a dole pasaj? Ja dole, si a dole që të mërja vetën prapërë? Po. Kaloj një muaj e harrova të mua vetë fare, shkova në një talent show tjetër, dola fituese dhe aty fillova gjithë rrugën time. Po bëhet fjalë për The Voice, apo jo? Jo, bëhet fjalë për një tjetër talent show në Shqipëri, Star Academy, me atë kohë, dola fituese dhe nga aty fillova të punoj në televizor, nga aty fillova të bëja këngë, kënga e parë që bëra ishte me Kledi Bahiti në Top Fest, dhe ajo gjëja më dha suksesin që... Ma kujto pak si ishte... Unë të falë aty ndjenjën time, dhe s'munda kërkem, unë të zove ti në gabime. Jebi, se kam dedikim të qërë, aso vazo. Se se një umne, e bushtoj shenjën të ndë, e për mua s'ka më vle, të një më nuk ka vle. Kjo është kënga që Quasimodo i dedikoj
Esmeraldës. Esmeraldës. Unë da fala ty ndje një timbe, dhe s'munda të t'kem gjyna. Dhe okej, dhe në të fest ti fitohe të festin. Okej, do më numurosh të festin e thamë, do më numurosh për 15 sekonda. Okej, okej. Moderatorit, më të mirevër. Oh my god! Për 15 sekonda, sukseset e tua njëtë. Mua janë shumë nuk të dalin për shpëtë... Ne më të gjojmë, ne më kemi zonë. Atër janë top festi, janë 10 festivale që kam bërë në Balkan që nuk baje emrat, janë The Voice of Italy, është festivali i RTS-s që kam fituar, është... Eurovisioni, është dance, jo më jo. Jo, oke, da fërë, elëm, elëm, dance... Dëtën e presë më në kakë. Jo, mo jo e herë. Oke, me qësi se imi të dancing. A do të afitosht ti Dancing with the Stars dhe do të bëj një pyetje që e bënë juria në... Juria huaj, se që unë shofë shumë televizion, po shikoj televizionin në ndej. Mos parëm e shpresantur si me imin që ne kemi, jo? Pa batizër. Duhet jeni shumë e faqë që më kemi. Bas me indianë të vetë. Unë shofë shumë televizion për te i kufive. Unë di dhe anglisht. Okej, nëse ti ndjesh inferiore, kundrejt meje, si esh mulloje dhe... Sa vështirë ka që një jeta. Okej, po bëqenë rëmë. Shfar, më thuaj diçka, shpjetje spontane, nuk po e lezoj. Më thuaj, shfar ke menduar të bësh? Shfar ke menduar të bësh me 50.000 euro nëse ti e fiton Dancing with the Stars? Oke, e lajda që të sohë në ratë parë, që fitove akoma. Qa ka menduar të bënë? Nuk e ka menduar akoma, them drejten, sëpse i bje që e je për skontato, si thot. Qa është skontato? Skontato është e sigurt, që mendoj që është e sigurt. Êshtë italisë forë me mua, këta nuk dim. Po, sepse ti e që një suksesit në farë. Unë shofë për te, unë shofë për te. Mosu bëj shumë, je shumë skontato, do me thënë je shumë i sigur. Je shumë, paka shumë po, nuk përmbjën fjalla e duar. Sa skontato paske sot? Unë? Dhe shkapele suksesi, shko sa budalajnë gjaj, nëse e heqë. Shive që, kamera, kamera, kamera. Kamera, shko kamera. Wow. E që? Pa, shumë në zërë që në në. Qfar do të bëje? Qfar do bëjnë 50 njërë? Do dojë ti investojë në një projekt që do i bëjt të mira edhe të rinjve artistë. Po, në Shqipëri? Në Shqipëri ose jashtë, por gjithmonë për artistë të rinjë. Po, pëse nuk i bënë përshumë për të rinjë në Azerbajxan? Po, përse? Apo sepse partnerin e kam nga Azerbajxani, paka shumë. Nga Azerbajxani, po, bra, të bëja ti për ndërë. Qa këtë datë se Danie ka po më prit, se po ndodhin gjera në studion time që mua po më dalin e shkontrole dhe mua nuk po pëlqenë. Suksesi. Partneri jot është nga Azerbajxan? Jo, Lady ka studiuar në Azerbajxan. Partneri im në dance, në flas. O, zonë, për pak u ka bove dasur. E dasur, për pak të martuam. Për pak të martuam e dasur. Për pak e hëngre. Akoma jo. Pse kape divani kur fole? Se më jem suar me Lady në gjatë gjithë kohës. Më duke që më e kam nga anash. Po, e ka këtu gjatë gjithë kohës me vete. Skajgjë, mirë. Skajgjë, ti flasë, ti bëjnë dhe një atë dy pyëti Lady? Bërë. Kamo, si shkonë. Mirë. Si të duket e Lajda si partnere dhe aje dhe akor që ajo ti shpenzoj ato lekte të shmimit në Azerbajxan? Ti e shumë fani. Je shumë fani. Do me dhe 50.000 euro ti do dojë që ti investoje këtu në Shqipëri për të rinjë shqiptar. Po, për artistët shqiptar të rinjë. Oke, qëfar? Oke, një plan projekt, diçka në mëndje? Kam një projekt në mëndje, diçka që do doja të mbaja për momentin për vete, por... Po, ideja ime... Do e fjallë për shkollim, edukim për të rinjë shqiptar, po. Pse nuk nga e kesh, për shumë, të zhjesh 5 veta, t'ja përshna 10.000 euro. Besoj që... Besoj që mund t'i njëmosh... Besoj që investimi më i mirë të këtë rinjët dhe jo vetëm, është t'ja për shkollimin dhe edukimin e duar. Sepse paraja vjen ikën, por nëse jep mundësin që t'edukohet, është gjithka, a i matë edukim mund t'boj para në të nesëmën, dhe është gjëja më rëmë. Orëmë, jepi akesh. Jepi akesh. Jepi akesh. Leti iki, po të vinë njërë paraja, pasaj leti iki prapë, po ta shikoj njërë. Unë si njëri sukseshëm, unë do kisha bleri makinë të reja me ato lekë, sepse unë shofë për tej. Po pra, të bënd e bilot e libri demotivuesi ne do bëjmë. Po të bëj një tjetër pyetje spontane që po mbjen tani në mendje. Në një nga performancet e tua, ti ka bove, por juria ty ta fali. Juria ty ta fali. Juria nuk ma fali se unë nuk i mora 20 pik, nuk mora 40. Jo, jo, këtu thot juria, te pyetja spontane thot që juria ja fali, Donald. Po. Edhe thot që, a nuk të vjen ke... A, okej. Qëtëso.
A, nuk të vjen keq. Sepse ti je njëri me zemër, duhet të tregosh që artisti është me zemër. Po. Që të përgëdhel Juria dhe Irini Qiriakon e eliminoj për faj tën! Faj tën! Pa jo shumë e mirë! Po si shte faj imur! Po nuk shte faj... Ishe eliminuar një nas më për para, Irini. Kështu që ti do besh nën vetë një dit. Ua, nuk po tale. Bo, martes me fmije, okay, me gjitha. Si e spjegon, si e spjegon, ta. Si e spjegon, ta. Që nuk e përgëdhelën dhe Irini. Ti thua se shasi? Ti me ndoj që nuk e përgëdhelën dhe Irini. Është e vërtet. Do flasë për Irini, do me thë. Sa i zot ishë jam, që farë kërë. Unë Irini, në rapartë, ju them që unë Irini kam shumë gjanë, sepse kemi ndarë edhe gjitha këto rrugtimet, po shë lartë nga topi në shtëpi, gjithë të muaj. Po kjo justifikimi jotë nuk e cjellë Irini në prapë dëmë, si këtje hoqë. Êshtë vërtet, nuk është fajnë. Dhe kam të gjohë shumë të mira që ju e kënjë një shoshirua vërtet shumë me Irini, pini të alkohol bashkë dhe drogojshit në përceba. Okej, se për shaka se Irini e kalon. O po dati 2 vite që Irini nuk pi më drogë, sepse në ata që është e pastruar kompletalisht. Nise, e nuk del as natës, se po doli e treqa ju që janë. Êshtë shaka, okej. Dakord, nuk të dukë shodit që ty të përgëdheli vërtet Juria, s'po flasë të përgëdheli me pikët maksimale, për të dha pikë mjaftueshëm që ti të ishe shumë mirë në renditjen e pikëve, në krahasim me konkurentët e tjerë. Atëherë, i vetmi gabim që ndodhi atë natë ishte padjeshka, që flasim me terma teknikë, tani si jemi bërë profesioniste. Po, padjeshka, po e di gjithë nënat, gjithë nënat të e di që jam padjeshka. Dhe nuk është vetëm një padjeshk, ose vetëm një lëvizit që e bënë gjithë kërcimin. Është nga fillimi dhe në fund ti interpreton, të lutëm tani më lërë të mbaroj, sepse jo, jo, duhet... Jo, jo, me flasim e sy në moderatorit e mirë. Është një performans që gjatë 2 minuta dhe ti kërcen nga fillimi deri në fund. Nuk është një padjeshkë që ta hedh poshtë, ose nëse kërcen keq gjithë kërcimin dhe bën padjeshkën mirë, nuk është padjeshka që t'jep pikët. Kështu që besoj Juria pa gjithë performancën, nuk u fokusua vetëm tek padjeshka e fundit. Dhe prandaj besoj me dhe ato pikët. Pastaj është edhe ndosha vlerësim që mblidhet me gjithë netët dhe jo vetëm me një natë ata më kanë parë, ka një muaj që kërcem, më tepër, më kanë studiuar, më kanë dashuruar, ne do martohemi dhe kjo punë ka marrë shumë. Oke, shumë shumë. Si po duket situata aty brenda ndenës? Për fundimisht artistët nuk kanë shpirt. Ja të pinë dhe pak Red Rain, se lam që të nabë. Se emocionuar. Pa bra. Oke, Romeo, do doja të të pyesja, Elajt, si situata aty brenda? Mos kanë filluar pak debatet tani? Kemi filluar qik debatet, valla. Po kemi filluar, po mua më duket sikur dhe ato debatet nuk dinë si ti bëjnë ato debatet, sikur. Përqenë debatet tonë? Përqenë më shumë tujet, a? Po duket si të vakta, sikur. Po a mund nga të rekosht diçka nga prapaskenat? Pse nuk debatoni më shumë, oj vajzë, do me thëmë? Pse alini përgjësin e debatit vetëm 2 personave? Atëherë, edhe nuk futet të tjere, për të thash që janë debatet të vakta. Êshtë e vërtet kjo gjëja, sepse qëllimi që unë jam në atë emision nuk është për të bërë debate ose për të treguar kush jam me debate. Nëse nuk më drejtohen mua në një debat, nuk besoj se kam vënd të futem dhe të flasë për në emër të tjerve. Oke, po mendoj se ti ke një mendim tëndi dhe besoj se cilja ty të da thot mendimin e vetë. Unë njëherë qëllova që të flisa një mendim timin dhe ishte ashtë nëzirë situata në Gold Room. Po ku kam bukur më që situata, aty është bukur më. Mundohet diçka, e ke parasysh? Unë zhejtë shumë situata sa mora një përgjigje jo të këndshme, edhe aty thash, okej. Sepse të pak të me qëfar kam parë është që thuhet diçka në përklipe aty dhe pasaj kur vjerë momenti balafaqimi thonë, për që unë se thash ashtu tani, po burë, po hajde se tani më falë, po ama se qishtë ashtu ajo gjë. Po shkoj më vlaj drejt debatit aty. Shkoj më vlaj drejt. Po që nejse, mua më përqen shumë kur ka debatit dhe më përqen kur situata në zesë, sepse mendoj se aty është pjesa më reale e show, ku ka debate, sepse duhet thënë që ju lodheni shumë në atë programë, ju mundoheni shumë dhe mos të bëjmë kështu si kur të gjithi marrin ato pikës, s'ka që Juria vendosi kështu, po që hajnë më. Fillimisht ishte kështu, kam përshtypjen do jetë, do nxehet akoma më tepër, sepse nëse na marrin hakun, do fillojmë të tregojmë edhe ne veten dhe të nxehemi dhe të ketë debate, pa tjetër.
Por nuk është një talk show. Nuk është një talk show që ne duhet vetëm ta do doje ti. Mos ia thuaj domas sepse vetëm un thash shoh televizion për te kufive dhe e kuptoj çfarë është. Vetëm kjo e kuptoj. Vetëm un kuptoj. Donati ti është këtu dhe di se çfarë ndodh. Unë dhe Bilo po do doja të di Alhajd ndonjë nga prapaskena, ndonjë sekret. A mund na i thuash si sekret? Që edhe ata kur ta shohin, po si e tha këtë më? E kupton? Sekret nga prapaskenat. Thuaj atë pëlqeu njerëz si pyeti pasaj thuaj sekreti. Si themë? Uaja të pëlqeu njerëz si pyetje, pasaj se a, pyetje jote në rapar, nëse mundem të dal jashtë teme, pyetje jote ishte aq me nivel. A, të lutem. Aq pyetje jashtë kufive. Falderit. Pyetje që bëhen Amerikë. E vlerësoj, e vlerësoj. Me fjalë, po ndihem jashtë kufive. Edhe ti nuk je keq. Nuk jam keq, nuk përgjigje. Çfarë u dalë? Mos harrojmë që është moderatori më i mirë që ne kemi, jo? Është, po, ka bënë edhe kapelin. Bëjmë si të pak. A do më thuash një prapa skenë si moderator byça byça që jam? Çfarë prapa skenë të them nuk kemi? Një sekret që thonë ata, u, po si e tha kjo? Që ta në da u, jo, e vetë me gjë që po më vjen tani, që njerëzit nuk e kanë ditur, është unë me Ledin tipit, me partnerin ti. E dia. Qfarë, mërë? E dia. Ha, vazhdo, vazhdo. Ti me Ledin, qfarë keni bërë, thë? Jo, për një se kam Ledin bërë. Ha, oke, ha, po mirë. Sorry, më falë. S'kemi folur, po kuj si një dy javë rjesht në prova, dhe flisim vetëm në natën e shfaqes, edhe asnjë nuk e dinte këtë gjë, dhe tani që do ta them, inshallah nuk do i ngeli hatri, s'besoj. Por një dia. Se po shkuan me ndonjë tjetër ai çan. Jo, nuk e di me kë shkuan, kë nuk shkuan, po nuk ishte ky motivi pse nuk flisim. Ishim duke rrezuar në prova etj etj dhe asnjëri nuk e ka ditur përveç nesh. Flisim vetëm premteve. Seriozisht? Po, mirë. Dakor, okay. Ai dashuri A i dashuri jot, a bëhet xheloz? A bëhet xheloz kur kërcen ti me Ledianin? Nuk kam një të dashur, kështu që besoj po ta kisha, ndoshta do bëhej xheloz. Ndoshta do bëhej xheloz. Po, po me Ledianin, po Ledianin, a bëhet xheloz nëse ti kërcen me dikë tjetër? Po Ledianin bëhet xheloz nëse kërcen me dikë tjetër. A mordian, mordian. Sepse është Po pse mordian? Xhelozi profesionale. Po normal, pra prandaj po. Mi kam mësuar gjithë ato lëvizjet vetëm, ka rritur me ato duar. E ka rritur. E ka rritur. Shisha. A të ndërshkon ai, a të ndërshkon? Të ndërshkon? Ndërshkon për çfarë? Për çfarë mord? Po sepse ka rritur vetë, i thon ka bintu. O zot, sa pendojmë që bëj një emision me një të paaft, me një që nuk shikon emisione për te kufive. Më fal. Okej, kush të pëlqen më shumë, Luigino apo Ledianin? Unë i dua shumë të dy, po me Ledianin kam i tjetër dhe i mardhanje, pa tjetër. Me Ledianin më i motër, në më e pra i mirë, si mirë. Unë e kam mikë. Bravo. Bravo. Okej. Më mirë, si mirë. Me Ledianin. Ku... Jam kurios, ku keni vendosit ta merë një spi me Ledianin? A ku do jetojnë? Do jetojnë në Italia, po në Shkodra, më dira? Tjetua, po tjetosh do të bësh prova, se ti do bësh prova. Se për qa jetoj, për prova më jetoj. A, se për qa ka se duan të nga asmojmë qik. Gjithë e si në që është se ke një vënd mund të athuash, një vënd të preferuar. Jo, me Ledjani, pa Ledjani, ku do dojë të jetoja? Unë vetë jetoj në Itali dhe vetë do vazhdoj të jetoj në Itali. Por këto projekte të reja kam përshqipën do mësjelen të jem pak më gjatë në Shqipëri. A, do dojë Ledjani të ndjekin ambrava në projekte të reja? Ore ti! Ose! Ok, se Elëm. Okay, flasim pak për muzikën. Të lutem, se ti bëm pyetje artistike. Pa të jetë, bëm një pyetje artistike. Bëm një pyetje spontane. Flasim pak për muzikën. Albumi i Zani është pritur me kritika shumë të mira, por ka pas dhe kritika të këqija. Duhet ta themi këtë gjë. Ka patur një kritik të keqe. Po, nga Elton Deda, apo jo? Nga Elton Deda. Po, po ishte një koment në Instagram apo Facebook, nuk e mbaj mend, të Eltonit, që s'kam lënë vend pa thënë këtë gjë, i nuk i pëlqeu, me sa duket, me sa mbaj mend. Po pse se nuk e morë vendimin Eltonit i përpara se ta bëj albumin. Atë pra, po flisnim edhe me çunat, pastaj u mlodhëm dhe po diskutonim se u bë shumë e madhe. Edhe bravo. E di. Kështu që u penduam që se pyetëm si fillim. Faktikisht, unë Eltonin e kam mik për vitesh, kështu që... Ti e ke mik, unë kam rrushqi me Eltonin që ta di. Me të vërtet ke rrushqi? Nuk të thëmë vërtet, po. Oke. Por artist shumë i mirë, por zhonjeri ka opinionin e vetë. Nuk është se e mërzitur në komendi Eltonit, të po? Fare.
Jo, seriozisht, me gjithë respektin nuk kam mundësi. Po Lediani, çfarë thot për Eltonin? Nuk e kemi biseduar, akoma do ta pyes pastaj. Okej, shumë mirë. Dakor. Shumë mirë. Je spreu që nga personazhet VIP të pëlqen, jo realist, kjo është pjesë e vërtetë, është spontane. Je spreu që nga personazhet VIP fiksimi jot është Ermal Fizullau. Që unë kam një këngë. Po, që unë kam një këngë. Sa ishim martuar tani? Ka qenë? Ka qenë dikur. Kur kam qenë e vogël, disja fare për Ermal Fizullau. Disja fare, po kush ka qenë ajo gocë që se donte Ermalin kur këndonte atëherë? Ja, më është ajo ti çopa, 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 çopa. Dëgjoj, ato, okej, po në kuadrë të bashkëpunimit, ato doje të kishe një bashkëpunim tani? Doja shumë, madje kemi edhe biseduar, sepse kur e thash, kur u shpreha që ka qenë fiksimi im, kur isha më vogël, marr një mesazh në Instagram, edhe ishte Ermali, që thot pash intervjisën tënde, edhe mu bëshë shumë qefi të vlerësoj shumë si artiste, edhe ishte një mesazh që ma bëri shumë qefi, se unë vetë personalisht nuk do kisha marrë kur guximin t'i shkruaja. Okej, dhe ma bëri shumë qefi. Bravo Ermali, e përshëndesim. Edhe kemi biseduar, kemi folur edhe për një bashkëpunim të mundshëm, do shojmë. E ke dëgjuar këngën time me Ermalin? Po. Po? Jo, se pas ka të gjuar. So e prit. Oke, do t'a bëjnë dhe njerë si pyetje. Do t'a bëjnë dhe njerë si pyetje të rëzë. Do më stuash, po e kam t'i gjuar. Ti e njeri fantastik që këndon dhe ajtë fantastik dhe... Si mos në gjarë shumë fake të publiko, thuaj, po e kam t'i gjuar, shumë këngë e bukur. Oke, bëjnë dhe njerë. A e ke t'i gjuar këngën me ti me Ermalin? Hej, si mund të mos të gjuar e këngën tënde me Ermalin? Bravo. Se i artist, pra ndaj. Në Instagram do bëjmë atë prerjen që të nëzirim në Reels, se këtë gjuar këngën ti me Ermalin, ekskluzive. E lajta dhe, e si mund mos ta kem të gjuar dhe do fute një muzik. Do të bëjmë slow imagine Romeo, dhe këtë qënë do promovojmë vlerat e Romeo. Pa tjetër. Oke, po të bëjmë një tjetër pyetje spontani që unë nga të smohan nga kjo biseda. Kur vjen kënga jo të ere, planifikon të marrë sërish pjesë në festival? Spontani nga mund tani. Kënga ime re do të vi këtë muaj. Këtë muaj? Po. Në dhjetor? Okej, nice. Po, është bashkëpunim, është solo? Është single, por mund të ketë edhe disa bashkëpunime, sepse nuk do jetë vetëm një këngë re, do jetë më shumë se. Nuk e dëgjova përgjigjen tënde nga adhurimi që po mbën publiku. Ty po ta bën publiku. Po ndër të kishte muar me publiku. O zot. Kur do t'a kuptojnë që dëftuarit nuk janë të rëndësishëm te ky emision? Nuk do t'a kuptojnë. Po ndër të kishte muar apo Romeon? Donalina. Elhajde me përë. Qiko. Që se cili do të marrë të suksesin e vetë, inshallah. Po bro. Ta them? Kur? Jo, jo, jo. Jo, jo, jo. No, no. Oke. Jo, jo, jo. A do jetë bashkëpunim, apo do jetë solo? A do jetë solo. Një solo dhe ndoshe do ketë edhe bashkëpunim. Por kënga e re do jetë... Kliti Bahiti edhe këngë të reja edhe Melgitin. Mi fjallë me grupin, Melgit do të më po. Po pëse Melgitin? Që do. Kale? Po se pati sukses albumi që bëm bashkë, pandarë. Gjeli duke nga bërë këngë, gjeli duke nga bërë hite. A të duke Melgiti se e bën shumë mja, kështu që. Po, po, me si njësumë. Ma po që ka regulluar dhe flogët i këtë majtë asë. Okej, Elajt. Po. Që mos të t'jap dhe shumë presion, do shta ke emocioni që i përbal me e, unë mendoj që t'kallum një apsir shumë të shkurtër. Po përpara se t'kallum një apsir të shkurtër. Kundër pritet moderatori mor kafsh? A shikon televizion për te kufive apo jo? Mor kafsh? Nuk shikon për te kufive, unë shikon vetëm këto stacionet lokale në përgjithsi. Ne kemi një surpriz për ty, për momentin. Okej, përpara se t'kallum. Êshtë diska vogës të surpriz të arzhjem për ty nga Lediani, e ndjekim. E ndjekim, dhe zhja të lutem ndihmoni me pamjet. Me të vërtet? Jo, ke është një shaka, është një shaka, është një shaka, kalojmë me njerë në një apsir shumë të shkurtër publicitare dhe këthejemi pas pak. Për pasu. Milor T. Flash Milor T. Flash Milor T. Flash Milor T. Flash Jam betu, jam betu
Unë për ty sa të jetë jetë, jam betur sytë e tu. Edhe shpiti mërma, mërma, se mani, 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 se... U pasaj? Edhe shpiti mërma, mërma... A e bëra? Apo jo? Sa i mirë që është kjo Romeo, kjo vetëm bën gjyra. Është shiritur jashtë, po. Është shiritur këtu? Po me nivellë. Me nivellë shanë. Shof televizionet për te kufive, jam jashtetas. Duket, jashtetas, po. Okej, Elajda, ne do të tregosh pyetjet jetë shpejt ata. Jepi, jepi. Do të një pyetje shumë e shpejt. Sa vjeçë ke qenë në 2003-in? 10. Spediku. A? 10. 10 vjeçë? Bravo. Bravo. Ne testuam dhe kjo vajzë mund të përgjigjet shpejt. Okej, po të bëj një pyetje shpejt spontane. Kush është shifti më i fort si pas teje në Dancing with the Stars? Ardit Juniora. Okej, bravo. Po shifti më i dobët? Ardit Juniora. Jo, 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 nuk quhet. Shifti më i dobët. Ishte teknike kështu. Kjo nuk do të jetë përgjigje shpejt. Jo. Kjo është mesikletë. Më i dobët, po mirë më, në pas... Jo si njerës të këshin. Jo, kush janë njerës një më të këshin. I kush? Nuk e di. Oke, kjo flet me gjindet më duke. Ha, pra, e lajtë kuaj. Mëre, ha, pritë se i harrova kush janë. Janë dopsuar shumë. Se më i dobët të këshin, lafen fizikisht, apo jo. I bje arbri me Erisën, po... Oke, ata dhë të hanë qikat ata me zënë. Oke, qimni më i dobët arbri me Erisën, oke. Cila është gjëja që të pëlqen më shumë tek Ledjani? Disiplina? Disiplina? Jo, parfumi? Nuk e di batutat. Se di tiri ka qafra, di se di qa parfumi ka. Po se di t'ka mërë se si një parfumet e shumë. A, nuk di emri në parfumit. A vjen nërë të miraj? Vjen nërë të miraj. Jo, në dakor, po duket. Lahet. Oke, dakor. Cila është gjëja që të bezdis më shumë tek Ledjani? Një sekund. Po, sepse ka rase kur është me nerva nuk flet fare, kështu që mund kalojnë edhe orë provash pa folur. Dhe vetëm duke kërcyre. I mërzitesh kur nuk do flet aji? Mërzitem sepse duha të bëj punën mirë. Okej, sa lezeshme. Dakor. Cili prej antarve të juris është më i pa drejt në vlerësim? Më i pa drejt në vlerësim? Po. Të them të drejten, me janë dukur drejta një të gjithë shumë të drejt, kisha frikën shumë dalinës, sepse mendoja që ishte më e keqe në vlerësimi, fjalë më e egër, dhe më ka surprizuar. Të gjithë më duken shumë të drejtë. Të gjithë shumë të drejtë? Po mi tani. Diplomate. Cili nga ta është më pak i pa drejtë. Diplomate. Më pak i pa drejtë. Më redi. Më pak, më. Më pak. Po për sotin nuk e dija gjithë një vërë mua. Valbona. Oke, mirë. Edhe kur i thua Valbonës, je pa drejtë, edhe ajo ta thë që. Sa e mirë është o zotë. E the shumë bukur. Sa bukur të lejtë. Sa bukur e the, jam e pa drejtë. Cili është më bujarë? Valbona. Valbona, oke, bravo. Cili është qifti që ankohet më shumë atë brënda? Qifti nuk e di, po Arditi ankohet. Ankohet shumë. Jora jo, po Arditi po. Po? Sepse ankohet se vritet gjatë javës shumë. Arditi ka dhimbje gjatë javës. Okej. Oke. Oke, ma do më ndja, mirë, Elajt, ne nuk ta bëm kota të shakan që parë, që kemi një video mesaj nga Ledjani, sepse ne kemi fëtuar Ledjani këtu, oke? Me do të rëkë, po do të takëm? Jo, si shakan. Po e dhja, e dhja, po ju. Jo, kërë e bëjt shakan, disa moderatorë le themi që nuk shofin televizionet për te kufive, është e pritë me që t'i këtë kapës. Normale. është e pritë me që t'i këtë kapës. Unë do doja që Romeo të merte dhe autorësi përveç të tishtë e moderator, që tishtë edhe moderator dhe autor, po nuk po e bëngë të gjemë, pëse nuk e merte dhe autorësi në ti, Romeo? Sepse kam një kërkes nga kanale Qingu, Donald. Oke, dakor. Oke, mirë. Është momenti që ne të bëjmë një lojtë të vogël me Elhajdën, dhe është një lojtë me... Jo, jo, është performancë. Do bëjmë performancë? Po ta bëni një performancë, shko, këtë nuk di që fa ndohë. Një moderator që nuk vlenë prarë, jetë di shumë mirë se si do shkoj emisioni përso. Nuk kemi një lojë atërë, nuk kemi një performancë me Elajte, që farë kënë do këndosh Elajte? Amore! Amore! Ciao, Amore! Amore, a është dedikim kjo këngë, Elajta? është dedikim... Jo, nuk është dedikim asë pak kjo këngë. Oke, ke qënë lidhë që me ideal me emrin e nea? Jo. Oke, mire lëmë. Kote për e të
Enea, po ko të mërë? Se Enea se mëri, do thosh, ose Enea ose Andi, se Enea dhe Andi ka shumë. Edhe ndoshta që Lore do thoje po. Po imagjino thoja po. Po imagjino. Imagjino thoshe po, lajm do të thonë si të emisionin. Mirë, kalojmë me performancën e Elhajdës. Elhajda Çaja. Çaje. Faleminderit shumë, faleminderit. Ua, sa më nivel. Kamandej. Mos është edhe me dytë, moj regjia se... Shikme më pak nivelli që kjo po hajtë. Gjela duke ju dhënë mund, shifni qik televizione për te kufive. Që nuk do më përpësi Do me boloj në asi Manë nga nervat e mija Manë nga gjelozia Këti qka ndryshe se ti E zezan për që nuk majzi Manë nga nervat e mija Mamana, mamana nga gjelozia Tu, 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 tu Sa më më more, more mu Se si më more A mi e more Diçka ndryshe se ti E zezan për që nuk majzi Manë nga nervat e mija Manë nga gjelozia Do me boloj në posti Manë nga nervat e mija Top Channel dhe zyrtarisht dhe më lërë të plasë. Oke? Oke. Ju falenderojmë. Prit një sekund, dalin që këtu në dritë. Falenderit, kalëfë shumë. Falenderit, jeni shumë të mirë. Jeni shumë të mirë. Mos haroni të lexojnë librin tonë. Oke. Se këta dy binjakët, se janë binjak balerinat. Ua, sa bukë duke mu. Kishin thënë një intervjisë që duan bëjmë një emision. Po, si duke mi. Marshala. Marshala. Do më zini vëndin! Jo, sepse u shok televizion e jashtë kufive! Okej. Mirë, Elhaj, do... Do këshu, apo që do? Apo pashtë mos të këshu këtë, apo... Ajde. Shkojmë! Zvendosemi gradualisht tek tabela jonë. Qëfar duan këta këtu? Këtu e mund pastaj. Këtu të stakën këta remirje ti. Këtu do të testojmë Elhajdën. Oke, ke këtu Salsanon, Njurkën, Islin, Megin, Arbrin, Sarën, Arditin, ke dhe Dalinën. Ke, kush është kjo? Armandi. Po, Mandi, po bisha kamë. Ke Mandi, Kledin, ke dhe Valbonën. Oke, tani jem. Elajt. Pa. Mos ju këte... Jo, bëqën publiku. Êshtë regulli pari skenës, mos, si nuk e kuptuat, mos. A, si mos kisha studiuar e ashtë. Erde këtu, pa... Pap, zvendosë është su, jo këtu që të bësh një këshu. Ok, është shumë e rëndësishme. Êshtë e vërtet. Atërë, Romeo, këtu kemi disa kafsh. Pa, këtu kemi disa kafsh, që përshëmull kemi një dash, dhi, ok? Kemi një dhelpër, kemi një krim, kemi një mi, etjerë, etjerë. Dhe këto kafsh ti do të angjisësh personajeve që i kene dancing, ok?
Kush e meriton atë kafshën, le të themi, kupton? Janë gjithë kafsh, domethënë. Ne mund ta kishim bërë me emërtime për shkakun, kush është më i keq, kush është më gënjeshtar, kush është ai që mban erë. Karakteristikat po, karakteristikat e kafshëve me karakteristikat e personazheve. Ta bëjmë çik fani këtë gjë. Ama nuk besoj se marrin personale tash. Do e marrin domethënë. Jo, jo, ta bëjmë fani mo. Sepse kemi kafshë të mira, kemi Luanin, kemi Dhel, Pron, kemi më fal kush ishte ky? Mandi. Okej, dakor. Mos të rinë për balë tabeles. Bëjtë shakar. Ku më do, ku më do? Këtu, këtu. Donal i rinë nga Johan Andej. Më të gjo, kjo është një loj që e bëjnë në Brazil. E bëjnë në Brazil këta? Emision një rënditet i 70 në Brazil. Po të shikosh aty, po. Do më të regosh. Oke, do të atërgoj pa tjetër. Shumë mirë. Kemi kafshën e parë që është Luani. Sa mirë ka dalë Mandi. Kush? Po. Shkënjë. Ma fisoj Mandi, së të dje. Kush nga këto e meriton Luanin? Luanin? Luanin, po. Prit ti qikoj qik tjerët? Kjo qa është? Kjo janë tre Luana, dy dherë, pra një hien, një krimp, një dhi, një irish, një kak... A i kjo nuk është kafsh, ore? Kafsh, se kur të si, ha. Një Luan... Luan, kush është Luani nga këto? Sinqerisht, unë doja jepje Dalinës parë. Luani, okej. E mbulove i qik Dalinë, se ka filluar të dali qik zbuluar Dalinë. Oke, mirë. Shumë ishë e mbulove. Shumë mirë. Da e ve Dalinë, sepse ka një karakter me dërtet super luanesh. Unë nuk e njëja ka të shmirë, po e vlerësoj shumë. Më duke të mua, po e lajt da është qik diplomate, prapë. Gjithë Luane do e jep jurista, dini. Luani në dytë, ku t'je jep? Oh. Ha. Luani në dytë, për jo shpina publikut, në falin. Jo, mos e vitë në diskajgjë, se e shiojnë ata, po. Doja jepja. E, shko si po pretë kjo. Shko si shikon. A Freqik, të lutem, zemër, shko si po pretë kjo. Po pretë, të të lutem. A jo, të lutem. Kush Luani dytë? Jepja Sarës. Sarës? Pa. Okej. Shumë mirë. Se e kam shumë qef. Okej, ke qef Sarën. E kam shumë qef. Okej. Këtë dhelprën, ku do t'ja vendosësht? Dhelprën, dhelprën. Pa, mora veshë, mora. Dhelprën. Një dhelpër. O, zo. Të mërshme. Do t'ja vendosja Islit. Okej. Se shumë i poshtër. Sa është? I poshtër. I poshtër, oke. Isli është i poshtër. Po dhelprën tjetër, ku t'ja vendosë, janë dy dhelpra. Dua. Se pylli për bedë nga shumë kafsh. Për bedë. A këndojnë kafshët e pylli jote, lhajda? Po! Po! Kus këndojnë në pukur? E dhe kërcejnë. Oke. Kus? Kus e dhelpra tjetër? O, dreq. Në s'kajgjë, po. Ha, se Jurkës nuk më ngell hatri. Jurkën e dua shumë. Oke, dy dherë, pa. Të dua shumë, Jurka. Po, tjetër. Tjetër, Isli ka përshtymi se do jetë dhelpri. Jo dhelpra. Oke. Dhelpri. Dhelpri. Të hienën, kush e meriton? Ma hienën, se pas kam parë. Hiena. Kush e meriton hienën? Jo, po më fusni super në shërë. Jo në shërë, po në super në shërë. Jo, ma, pa hienën. Jo, ma, pa hienën. Jo, ma, pa hienën. Në televizionet E këtu do vendosin vetë foton tënda, kur ti të fasë. E meritoj, po. Njenën, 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 doja vendos. Njenën, meri, dhe si kompliment, të varë si marim. Njenën? Ska lidhje ti. Po ku ka jo, njenën? Ku ka jo? Njenën, nuk e ti që të bëj, ku t'ja vendosin njenën, një lute. Oke, ne se tjeti, e di vetë, njenën, oke, Bobi me njenën. Dhe vej Salsanos. Njenën, Salsanos, dale? Dale. Isa e ambullosha i shqipe jena. Ska lidhje, diplomate. Po jena që, oke. E diti qa është jena, apo jo? Jena ha kërma. E di si kafsh? Po, e di, është ajo që ishe dhe Lion King. Dhe Lion King. Po, a ishve variati mi bukur i jena. A të njo unë, prandaj. Oke, shumë. Krimbin, ku të t'ja vendosish? Krimbin... O, sot i ma, o sot i ma. Krimbi, krimbi... Krimbi, krimbi... Dhe një krimbra nga pe ma hëngri e lajdën Qok, qok Krimin dhe ja ja Kus është krim? Arditit Një pas ka arë një krim arditit Oke
Pas ka arsi varse. Oke. Okay. Ja bërë si varse, shumë bukur. Po pse ja dhe krimin artitit? Se lëviz si gjarpër. Ah, oke, okay, shumë shumë mirë. Oke. Okay. Ska lidhje fare, mi gjarë. Po pse si gjarpër se krimi bëhet gjarpër. Dhin. Kujt do t'ja vendosësht dhin? Dhin? Dhe dash, nuk është dash. A, një dash Valbona. Oke, okay, bravo Valbona. Dash. Oke. Okay. Po, Irisin, kujt ja vendosësht? Me që Irini nuk e kemi? Po, Irini. Kush ai të çpon, ai që ai që të çpon. Do kishe qenë Nisli publiku. Kush Nisli? Po ja dash po shumë herë. Po skaqë mund të marrë dy emërtime. Jo, s'ka jo? Dy emërtime. Jo. Ose jo, ajo që çpon me batuta është gjithmonë Megi, kështu që Megi, okay. Mirë, okay. Po Megi, po. Publiku i keni kapelet? Jo, s'i kanë kapelet. Okay. Okay, kjo është një emoji, pa. Që është një ti e di çfarë është. Faleminderit shumë. Në pamundësi për të patur mizën e asaj. E emojit. Është emoji. Pa. Po ka dhe një mizë që është ngjitur këtu po e kanë prerë. Është miza e emojit. E kishit për mizën një farikë. Po, për mizën e jo për... Se kishin për atë. Patjetër. Kush është miza e emojit këtu? Këtu miza e emojit. Unë doja jap ati që më ka përdorur si zhol, gjatë gjithë tyre, si joker i kartave, gjatë gjithë tyre javëve. Sa herë që e pysin kush e eliminohet, thot e Lajda. Sa herë që e pysin kush e fitoj, thot e Lajda prap. Më fut gjithë ndej, është Arbri. Oke. Okay. Dhe do t'a përdorë dhe unë më në fund Arbri. Do jetë e Oskë. Oke, okay, dakor. Okay. Me shumë dashuri. Me dashuri. Qfar adrenaline? Qfar adrenaline? Shumë mirë, oke? Okay. Kjo që nga... Kjo loja është qik pun emoji. është qik pun emoji kjo. Që ka qik? Valaj. Po, Miun. Kushe me Miun? Miun. E po. Miun. E po, na fuzet në kështu. A mund të vendos këtu? Jo, kushe me Miun. Ore ju, mos me fuzni që. Po, Miun është mirë, Miun është paralajmëron tërmete, të gjërat. Pse, njerëzit mund t'i marrin si vetit mira këto kafshet, e kupton? Kush me ndonë nga këta dy që ka ngellës mjë? Nuk kem bëjt dot. A, more! Kush me ndonë zesh mjë? Dhe ja vendonë... Kush me ndonë zesh mjë? Jo, pejt njeri duhet jetë mjë. A, nuk ishet ma? Ishet. Are i poshtër. Ky? Ja. Ky? Seriozisht? Oman! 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 Po kë ka syze, moj? Ore, që të bëjë? Po kë mi u s'ka syze. Po, asë të ka që tjera s'ka syze. Okay. Dhe jo pa qëllim, ngelli një sekund, mos më shikoni. Okej. Okay. Dhe jo pa qëllim, ngelli një Luan në fund, dhe Luani ka përshtypje ngell për dedikativ. E, okay. Gjithka ishte jo e menduar, ishte një budalik, ju duat shumë minute, mos më shikoni. Okej, okay. Atër kemi një Salsano Hien, kemi një Jurka Dhelpri, kemi një Isli Dhelpri. Dhelpri. Okay. Kemi një Megi Iriq, kemi një Arber Kak, kemi një Sara Luan, kemi një Ardit Gjarpër. Jo kemi, Gjarpër. Kemi, krim, se lëvisi Gjarpër. Pa. Kemi një... Luan. Dalin. Nesh, Luanesh. Si e ka? Dalin, ore. Po, se përshka ka më i po. Ore ti. Kemi një Dalin Luan, kemi një Mandimi, kemi një Kledi Luan, kemi dhe një Valbona Dash. Okej. Falënderit. E bëm. Kjo ishte dhe loja me Lajdën. Ne Lajda futu në mes të lutem. Futu në mes, se të mbrojmë ne na gjithë këto gjëra të pakta. Siç e do edhe tradita e emisioneve për tek u firit, ne duhet të përcjellim, edhe të falenderojmë që gjetë kohën për të ardhur tek ne, edhe shpresoj shumë. Që përveç se të kesh sukses. Tek Dancing with the Stars, të kesh sukses, le temi, dhe në karierën tënde muzikore. Shpresoj shumë gjithashtu të thuash një fjalë të mirë për mua. Patjetër, për tek kufive. Për tek kufive, okay. Kur të shkosh për tek kufive, fol për Romeo. Për Romeo okay. Do flas. Okej, okay, falenderoj Elajda Dani që ishte me ne sonde në studio. Elajda, falenderit. Ne vazhdojmë me pjesën e mbetur të emisionit. Krit. Do të ta them, si që kënë Donali me të ashtë sy gjykus. Do të ta them sekreti ku i shikoj ato emisionin. Hore. Është i televizion lokal në Selanik. A ti e shë? Po. Që të mësoj edhe unë. Nuk është do thoshtë, me ndovë asë ishte për qeshur, oke? Jo, nuk është për qeshur. Mirë, falenderoj. Elajdon.
Okej! Okej! Unë jam bashkë me vllajin tim! Publicitet! Flasim edhe pas pak. Flasim pas pak. Me vllajin tim! Me vllajin tim! Me qafën tim, me vllajin tim! Publicitet, që të gjithë bashkë, atyre të ktheheni pasaj! Të ktheheni të aqikoni të ndi që jemi më të mirët! Millar TV Millar TV Millar TV Millar TV Duart Rokitje, adhurim! Ky është emri energjisë në këtë studio, falënderit shumë! Falënderit shumë që në ndisim! Falënderit shumë që nuk e ndroni kanalin! Sa falenderoj, Romeo. Ti je një falenderos profesionist. Faleminderit, o zot. Ka nevoj, nuk ka nevoj, oke. Vazdojmë, ruaj e fytin o në no. Ruaj e fytin o gjano të keqen no, të lumë si nduar, falendis ka ardhur. Pa, oke. Shumirë. Të keqen, se ty të marri të keqen. Të gjitha të ndreqen. Pa. Vazdojmë pjesën e mbetur të emisionit. Kjo studio tani do të zbukurohet, sepse do të vinë ato. Olta Beshiri dhe Eva Murati! Ti fusim bajta në mes, pon. Okej? O gjagji, o gjagji, o gjagji, të lutem mos u lëritë ai shumë se kjo është mbesa jote. Kjo është mbesa jote. Kjo është mbesa jote. Lënë më shumë komplimentin nga gjagji, se ka eksperiencë shumë. E dhe të thashë, që ka eksperiencë shumë, që kur të je komplimentë, gjagji është më mirë. Se po flasin. Si jeni? Mirë, faleminderit. Si keni shumë? Shumë mirë. Okej, ju falenderojmë shumë që e pranua pëtesën. Faleminderit, ju me përfresën. Dhe një gjë shumë e shkurtër, 5 minuta gjë, dhe të do... Ndo një përshtypje, keni për ne, apo? Jeni shumë të mirë. Ha? Jeni shumë të mirë. Nuk e dihë që të do se unë nuk kam patur në televizionin tjetër që kemi punuar, që besoj se ja u kam thënë fjalët maksimalisht mirë. Falë dhe ti orta, ke ndonjë gjë? Shko, nga që jam afër Donaldit, e di që më thetë të them që e moderatori më i mirë, po Donald, jemi më i mirë se Romeo. Falë dhe, e ti e me mirë se Eva. Ashtu, e? Po të mirët, flasë të me vëjë për fjallë fare, neve flasë me prezencën tonë. Jo, ndoshta, orta nuk e nga kuhtu. Do kërca si boksi. Jo, jo. U me Romeo dhe ti me Eva, si me ndoni? Do luftojmë, oke? Po nesë u zunë të kënga magjike, do të jemi shumë. Oke, mirë, u të zemë që ti akomodojmë vajzat, Romeo, dhe du flasim pa unë burko për gjithë eksperiencën e vajzave në... Këngë magjike dhe pse jo të flasim për jetën e tyre personale shumë pak sa... Sa të kemi me shumë qef, flasim. E kemi qef? Shumë qef. Do të qef, sa të kemi qef! Sa të kemi lërë të flasë, kemi qef! Ta përshë si fokat. Nice. Okej. Jemi në studio. Jo, vetëm... Jemi në studio jo vetëm me gocat, por jemi dhe me Hershey's, okej? Janë qokolatat që baronesa na i soli në emision. Pasi na përcëlloj me ato patatina Takis, nga Amerika, po na sjell dhe Hershey's, që janë shumë të mira të mbërsojsh pak ti, Donald, se ti e helm fare më hëngër një morkje. Më shkonde me kostume. Po, vajza nëse do një të mbërsojni, Hershey's. Janë, bravo, okej. Në qofë se keni ngrën qepë për shumë, salat me qepë ose këshumë. Ju hejtë dhe në qepës, po! Ju hejtë dhe në qepës, po! Në da marrë shumë e të të bardën. Po, mere me të bardën. Në da të bardën. Mere hajni në shpi, hajni në shpi. Ruajni për me vete dhe hajni në shpi. Mos i hapni që t'ju arvedosin letra alumini. Në shtoni në epsin dhe... Oke. Hajtë se për kërë. Do ishte mirë. Po qa bërë? Këto kote e fundit shumë mirë. A jeni kushurira bashkë? Jo. Jo? A jeni motra? Nusë e gjëzalarës? Jo? Nusë e gjëzalarës. Por, ama duhet tërë që kemi shumë kimi me njëra tjetërë. Që keni? Kemi shumë kimi me njëra tjetërë. Kuem bani? Kuem bani?
Ne, është përndani. Ah, okej. Okej, është përndani shumë mirë. Bravo. Faleminderit shumë që pranuat ftesën dhe jeni sonde me ne. Shpresoj shumë të ndjeni të privilegjuara, po ashtu dhe me fat që jeni përballë nesh. Përballë Romeos. Përballë meje, sepse unë jam ai që shoh televizion për te kufive. Nuk ndjesh televizionin shqiptar. Është prezantuesi më i mirë që kemi. Do doja t'ju bëja një pyetje spontane. Kush prezanton më mirë nga ju? Kush prezanton më mirë nga ju, vajza? Shiko tani. Hajde flasim. Bëj një pyetje që është në fushën e Evës. Me eksperiencën që Eva dhe Olta kanë nisë në këngë magjike, me ndoju Romeo. Po i tregon ti. Okej. Me gjithë se je prezentuesi më i mirë dhe se televizionet... Okej. E mori pak personale me mua. Unë e kuptoj shumë mirë që ti ke inat, Donald, ke inat edhe nuk do të më shikosh lartë. Por gjithsesi, unë e kam nisë rrugën time dhe unë e dishtë do t'ja dalë. Sipse kam dhe ka pelen suksesit, që shumë. Më nuk e dirë se pa kemi ardhër në vikës. Këtë njën ka përë misionin vetëm bashkë. Dhe për këtë pyetje, vajza, ne kemi marrë një video mesaj Arditit. Dhe do donim që ju të ndishti. Kush është me e mira nga ju të dy? Hajde. Regjia, të lutem, më ndihmoni me pamjet. Jo, nuk ka një mesaj. Së pa një në mesaj. Okej. Okej, shumë e bukur, të gjithë e bëjë në përgjithësi unë, por të bundat e bëjë Romeo. Shumë e bukur ishte reagimi. Se mos kishte një problem nga produksioni, nga regjia, për priste, mos kishte ardhur. Okej, cili ishte mendimi parë kur zbuluat se do të ishit bashkë, do të ndanit bashkë atë skem? Mendimi parë, tani unë kisha patur një impact pozitiv, dhe temi nga Olta, nuk kishim takuar kur live, po këshu në përgjithësi, ndoshta dhe kur dëgjohen fjalë të mira për një personaj. Po, ishte ajo kimia që ti nuk ma these ku e mbanit, apo jo? E shpëndajem, pra? Nuk mbanit, e shpëndajem. Në ndihet në ajer, në atmosferë, në mënyrë në komunikimit, në gjithë qka. Unë e kuptoj që ti, zdo gjithë që ten do t'a kalosh me t'i qeshur. Lasim edhe për gjëra serioze këtu, ëh? Lasim edhe për gjëra serioze. Okej. Po, në përgjithësi isha e lumtur dhe tani që ka përfunduar kjo eksperiencë, e them me bindje shumë të madhe që nuk do doja ta kisha patur këtë eksperiencë me askën tjetër përveç se Oltës, sepse reflekton, le të themi, ato vlera që unë kam shumë të rëndësishme në jetën time, që është thjeshtësia, pra nuk kemi diva, mendje masi, gjëra të tilla, qytetaria dhe edukata familjare, që mendoj që janë gjëra shumë të rëndësishme që nuk i gjen kudo në kolege në ditët e sotme. Dhe mbi të gjitha, pozitiviteti të ndihmuarit të njëra tjetrës. Besoj është parë dhe në skenë ose në ekran. Ti si reagove kur more vesh që do t'ishte... Unë padyshim e njihja Evën, e njihja që ishte prezantuese shumë e mirë. Dhe unë nga që jam e re në këtë fushë dhe nuk paranjoh asë njeri, më bësh shumë qefi që të pak të ndyshte një prezentuese e mirë fillë që do bashkëpunoja, që të më ndimon të sa do pak edhe mua në prezentim, në para përgatitje, në gjithdoj gjë. Oke, bravo, një energi e mirë mes vazër. Pas ke parë, bot me sy do të thoja unë. Qfar bota? Bot që nuk e dija që e mirë. Oke, mirë, se merë vlerë si koment. Nëse se përqeni. Një pyetje nga këtë që nuk ka rëndësi, sa i në paguar? E të dhe vetë që s'ka rëndësi. Po pra. Të them të drejtë, asë nuk kemi pyetur, do me thënë. Nuk e pyetur? Mua kërë më ka marrë në telefon për këtë gjunë, e kam bërë mute, jam hedhur njërë nga gëzimi, dhe pasaj kam bërë pangjur dhe kam thënë. Jo? Ti pa njërë në këmë. Oke. Nuk, Jurta e paguar për të? Për qëfar? Sa e paguar? Për të eksperiencë? Kjo ishte tërsisht vullnetarisht nga... Ana ime, me gjithë najsinë më të madhe që... Oke, mundet a një anë e ojtës, për nga anë e Evës... Je paguar apo jo? Vetëm ka që pati papër, ha? Si toni juve? U me qef të them që ke paguar dhe qeran e Palatit Kongreseve, pa je paguar apo jo? Se ti mund kështë qeve dhe paguar qeran, je paguar apo jo? A ka vlerë përgjigja? A ka vlerë përgjigja? Jo sa, ej, asgjë nuk ka një vlerë. Nuk e mirë, ne këtë përgjigje nuk e morëm do të na Eva. Nuk e marim do të? Jo, oke. Na u largu asë një prezentuese që është, okej, d'akord. Oke, të përgjigje të e marim nga banka, të shkojmë i vestigojmë atje. Do doja të dija pak më shumë për emocionet që ti ke përjetuar aty, sepse, le themi, është ere parë në skënë ti
ke qenë e njohur më shumë nëpër rrjetet sociale, nëpër TikTok, Instagram apo jo? Po, dhe nga pjesëmarrja jote në serialin Snob. Dhe nga pjesëmarrja ime në serialin Snob, që më bën mua të jem e lirshme me kamerat, por jo me një publik aq gigant. Që ka bërë Redi regjisor jon. Dhe e përshëndesim Redin. E përshëndesim Redin. Okej, unë do doja të bëja një pyetje rreth aktrimit. Olta, sa del Spanja ndeshin tjetër? Shpesem fituse. A do t'ishe një prezentuese për shumë këtyre emisioneve të sportit? Po tani... Jo, unë tani po imaginoj sikur Eva, unë po t'a bëjt të pyetje ty, kupton, sepse unë jam rritur andej. Unë shikoj gjithmonë për te kufive. Dhe unë për shumë nga kësyri nuk shof tani, pëse, se nuk duat shof tani nga kësyri. Tani, është artist, më është artist. Unë jam artist, jo gjithë më kuptojnë mua. Unë bërë dhe gjithë të komplimenta, më bërë. Si? Bërë gjithë të komplimenta. Kush? Oke, mirë, e lëmë këtë pjesën e prezentimit e kranit e këto gjirat shu. E të kamëm pak tek jeta personale. Sa i bukur je live ti, Donald? E ti fande. Ne ka stile për këtë pjesën kemi ardhë. Ka stile për këtë pjesë të misionet. Jo, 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 zdo flasë, zdo flasë për jetën personale në lidhje me veshjet. Ma, Donald, që ci njerës. Olta. Donald. Qarkullojnë, sa se theme. Lajme, portales. Ka pas dhe tisa foto. Jarë Shqipëris, me një këngëtar të njohur shqiptar. Wow, s'dija gje! I, unë tani e mëra! Se unë? Si shëndron e vërteta mes gjithë tyre zërave. Ose këture gjërave që në shojim. Sepse njërzit vdesin të marin diçka të vogë, njërzit vdesin normalisht, të bëjnë të madhe. E të cikëllete? Por, jo, realisht, jo... Do mos doshmërisht një foto që keme dikë do të thot që je pa tjetër në një lidhje me atë person. Oke. Shtu që unë single jam. Yes. Nuk e di pse më fusin. Oke. Do sa po bën një këngë bashkëpunim, apo jo? Oke. Ej, ma nëse jeni për motive pune. Nëse, mirë Olta, ke vizituar në njerë Butrintin kur ke qenë në Sarandë? Êshtë super destinacion. Saranda më përqenë shumë si qytet, por fatë kejtësisht nuk kam qenë ndonjëherë. Butrind është turistike, është fantastike. S'ke qenë ndonjëherë? Fatë kejtësisht i... S'ke qenë asinë në Butrind? Si. A, i poshtër. I poshtër. Imagino ta digjorse dhe këngën e... Mua Butrindi më pëlqen shumë vërtet. E keni lidhur shumë bukur. Po, artist është shumë artist. Është super artist dhe përshëndesim Butrindin. Po. Okej. Përshëndesim vëllai. Super artist është. E morën veshin në Butrind nuk e qenë ndonjëherë, single dole. Dakor, do flasim pak për Snobin. Të flasim pak për Snobin. Flasim pak për Snobin. Po. Okej, Olta. Ndje. Së shpejti fillojnë gjirimet... Së shumë shpejti fillojnë gjirimet e sezonit të dytë të serialis Snob. Apo jo? Okej, në qofë se aty do të froeshin, të lua je ti... Do të tërty ty... Më vërë që sekundo, skena erotike... Qëfar do thoje, apo... Qëka fatë mirësisht... Ka për të vajtë Butrinde dhe s'kam kohë... Fatë mirësisht është... Hynë atë kategorin e serialeve që këto asë nuk diskutohen, lëmë të shkruhen dhe të aktrohen. Oke, dhe është pjesë snobi sezonit 2, do më shumë. Që po, pa tjetër. Okej, skenaro të një nuk do të ketë njerës, shushë mund të shihni snobin shumë ratë. Okej, mirë tjeva ti s'ke marrë në një ofertë nga snobi, sepse ti ke luajtur filma dhe je aktora, apo? Po, unë jam aktore. Ti ke një eksperiencë aktora? Kam eksperiencë si aktore dhe në seriale dhe në film, po ja presim, tani do fusim i Koltën që... Ja, pra, ku mund t'i dhe një ofertë për Eva Muratin. Oke, që mund t'i shumë shoqe. Sa e shumë shoqe. Vajzave. Nese, një sugjerim për Dalinën mund t'i ishte që një nga skenat mund t'i ishte këshu për shumë që Olta ti e në kuzhin, edhe ndërkoj që ty të flasin, ti rëzon një god me dorë edhe vendoste pa këngën. E pas ke qep të artistin. Po?
E pas ke qep ka artistin tërë. Po, po, super artist, super artist dhe ne kemi qep prej vërtetin. Oke, do, kur fillon sezoni 2 Snowball? Së shpeti, akoma nuk është ndarë data. Gjinime të akoma nuk janë ndarë? Jo. Qështje fondesh? Qështje përgatitje. Oke, si ka qenë si eksperiencë? E pa parë. Po, të përqenë është diska që akoma e dëshirë? Absolutisht. Është një nga gjërat më të lodhshme, sepse ka pa fund orë gjërimi, po është një nga gjërat më të bukura. Sidomos kur ke një staff të mrekullushëm, dhe regjizor të mrekullushëm, si regjizori juaj. Okay. Dhe... Okay. Absolutisht, e pa parë, e pa parë, e pa parë. Eva, për jetën personale, e thamë këshu, okej, okay, s'na dhe se arim, për të aktorin turk, kan një aman, qo gjuzel, arraqsam, a shkëllën bënë se që kësë sivirëm? Bet fjallë? A vë? Të ka shkuat? Si si së vjërë. Ja, ja. A, bro. Ja. Qëfar do të disë? A flet me të më qëfar do të disë? Ska mi komunikim normal, dhe shumë si qëka me shumë figura tjera të njohura. Së shiro, me shumë më këtjetër. Baklava, baklava, haj? Kam shumë komunikim me figura të njohura. Instagrami këto ka bërë tani që... E ka bërë botën shumë të vogël, e ke komunikimin me të gjithë edhe me persona që ti dikur i shihje në filma, në seriale, tashmë e ke komunikimin shumë direkt, shumë normal. Normal. Që... Po me Tarantino, fletë për shumë? Tarantino në vetë tjelë. A më se Boda Kaqi shumë. Është pak moshe madhe, nuk merët në Instagram. Shirje ka. Boda Kaqi për Tarantino. Shirje ka, Boda Kaqi, me edhe mosha nuk ka lidhje se për punë si po fletë. Si ja kam gjithë anën akonë. Por në nga cmonë, që nga cmonë njeri, tani do bim mua betë, do bim emisiona për qa do bim. A do flasim. Për Tarantino, Boda Kaqi. Keni gjithë dy gota që janë... Për kështu punësh. Oke, shumë i bravo. Ne kemi gojën e mbyllur. Të pak të një jam pa gojë. Hërshit, oke. Të pak në shumë i shumë, sëpse ashtu dhe tjenë njëzit, nuk dhe të flasim. Ashtu dhe tjenë njëzit, mirë dhe të flasim. Do kalim të këtë disa pyetje të shpejta, si me ndonim, me disa përqishje të shpejta. Në përse kalim një apësi shumë të shkurtë të publicitare. Po, jo, ndoshtë. Po, jo, me përqishje të shkurtë. Gjeni gati? Gati. Të dyja, kush prezenton më mirë? Eva. Eva? Ja, sa e mirë orda, ta Eva, direkt. Ku, zemra jenë, sa e mirë orda. Shumë e mirë orda. Edhe Eva sa për vete, kështu që shumë e mirë orda. Oke, mirë. Asi, me qënë se kam unë pak më shumë eksperiencë, po them dhe... Iiii, prano. E merita. Oke, oke. Oke, mirë, atër. Bravo, modesti Evës. Kusë shra këra me mirë? Olta. Ja, këtheu dhe ja këthen, nderi shoqes. Oke, hajtë dhe unë për e japë të vetë. Oke, mirë, Olta, më minusë në Kosovë apo në Shqipëri? Po ku t'na birë? Po t'kthej dhe unë përgjigja, po jo? Nuk e kam të ndarë. Dhe kemi dhe pyetje për ty. Më mirë... Ku t'na birë fati? Ku t'na birë fati? Ja shtetit më mirë. Ja shtetit më mirë? Pa, ti po t'ua përse mund që nuse, do me thënë, asu se këtu asë Kosovë, po për shëmbull, po marë shëmbull kotun, e kuton? Një shqiptar ja shtetit. Po, jo, prindrit e ati shqiptarit jeton ja shtetit, si fa? Po, pra ashtu. Po, po, okej. Më paskove të. Më përqeve bravo e kolona zanore, që regjia s'mu anë vëse më paskaj në atësot. E lodhi publikon. Vërni një këngë dhe për mua. A, bravo, shumë bravo. Oke, e kam fiksimo të betonë, mëse me personale. Mëse me personale, falde i regjia. Më mirë nuse në Italia, po në Turqi? Shqipëri. A, në Shqipëri? U, dhe e kapi burin për vesi dhe e sili këtu. Bravo, koda nëna. Nëna! Nëna! Nëna, bravo! Nuse, nëna! Êshtë nuse, i ri mama safër kjo! Oke, mirë. Oke, cila është historia me bugre dashurisë që keni parë? Që kemi parë? Që keni përjetuar? The Notebook. Po, lere The Notebook i jotja, mu jotja, që keni përjetuar. Oke, The Notebook është filmi. Historia që keni përjetuar me bugre? Ajo me Champions League-ën. Po? Me Champions League-ën, wow. Po ata janë gjitha ata lojtarë, moj. Janë shumë, janë. Po ata janë shumë. Po. Jusa shumë. Okej, Olta? Kush historia me bugur? Që t'ju jape dhe juve pak informacion se keni qef këtë gjëra. Po, po tjetër. Do donim shumë. Kur miqësia shndërrohet në dashuri. Miqësia shndërrohet në dashuri? Po. Historia jote, personali kjo, okej. Shumë e bugur. Shumë e bugur. Ure, pëse po presta të gjithë prapë ka të kolonës dhe nërë? Po, nuk janë i gjumë, ola, nuk janë i gjumë, nuk po e kuptojnë. Si janë... Po. Bravo, bravo. Qara bu! E
dua dhe unë një këngë. Okej, do ama tregon do të historin. Dua dhe unë një këngë. S'mund të vi deri këtu mos më përshëndesin. Po çani një këngë. Ç'a ç'a një këngë. Ja tani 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 rregjja po bën gati. Për ty është kënga. A për mua? Okej. Ora, për mua, për mua. E ka për mua. Okej, shumë shumë mirë. Unë them që informacion morëm sa të donim nga Donaldi. Donaldi thot gjithmonë për herë fjalë të zgjuara. Dhe është unë jam e shumë fat që prezantoj me Donaldin. Prezantoj me Donaldin dhe që Donaldi më vlerëson edhe më ka mua si një shembull suksesi në jetën e vet. Okej, shumë i kalojmë ne atë shumë të shkurtë të publicitarit që të kuptojmë edhe pak më shumë për Evën se çfarë këngë do. Okej. Si okej. Dakor. Po kalojmë publicitet, do të shikoj njerëz disa reklama. Shikoni reklamat! Milarti Flash. Milarti Flash. Milarti Flash. Milarti Flash. U kthyer nga publiciteti. Me këto si me që kësaj vogën që është. Si kërë një sajnë e sesmi që është. Është jalë që kemi të intervista, po shme e vogën, është mini, është një më lërë të flasë e vogën, shko, mund të ambarë dhe me frymë, shko që. A nuk ju pëlqen? A nuk është kjëtë? Okej. Okay. Ja dhe me holti që është e detyruar, është e detyruar të dëgjoj se qëfar the mund. A u bezdise? Jo. Jo? Fare? Jo. Yeah. Fare. Okej, okay, më bëqenjë njerëzit që njerëzit janë strateg, le themi, se më brënda vetës kush e disha vëthua, ishala kur në baron e tjere tjere. Shumë mirë, digjohet, kjo loj është shumë interesantë të ja shpjegojnë dhe publikut. Ti do mendosë shto ku fjetë në veshë, ishë investimi më i ri i topit. Okej, okay, dhe Eva me Donaldi do në ndjekin të kaj monitorit dhe do të shofin sa fjalë ti do të gjesh, okay? Mm-hmm. Sepse ne po bënim një diskutim pak më parë që Eva është më e mirë, jo po Olta është më e mirë, jo po unë jam më i mirë, jo po Donaldi është më i mirë dhe ne kështu tregojmë se sa tim i fort jemi bashkë, okay? Okay. Shumë mirë. Super. Po më ndihmo. Më ndihmo. Ky janë disa fjalë që ti duke dëgjuar muzikë me zë të lartë, okay? Ta. Kujdes sepse këto do t'i kthejmë prapë, okay? Ti do gjesh se çfarë fjalë do të them unë, okay? Okay. Je zonja të kjo? Ne mund t'ja dalim? Do ja dalim, po më ndihmo dhe ti. Po, po, pa tjetër që po. Okay. Pa tjetër që po. Pa tjetër që po. Yeah. Unë do të them fjallët, dhe ti do i thosh në zëtë lartë, oke? Okay? Oke. Okay. Oke, vendosi kufjen, të lutem, fillojmë. Ti nuk je shumë e shkurtër. Dhe gjithë qatë? Ti nuk je shumë e shkurtër. Shumë e shkurtër? Oke, oke, po funksionon. Oke. Filloj me fjallën e parë. Arapash. Arapash. Bravo! Arapash e gjetim. Rritet skala e vështirësis me një Hershey's. Okej? Okay? Unë do t'ha një kësut i nuk e ke problem fare besoj. E kupton se qëfar po them? E kupton se qëfar po them? Pirt, pirt. Okej, okay, shumë mirë. Okej! Okay. Qip, qip. Mos e bëj ashtu se nuk marr vesh asgjë. Çip çi. Çi? Çip çi. Okej, dhe një. Çip çi. Vetëm shëf. Çip çi. Shëf. Çip çi. Çip. Çip. Çë. Shif qi. Dyer. Shif qi. E gjeti. Okay. Ushqim, o? Êshtë ushqim, qif qi në Gjirokastër. Okay. Festival folklorik. Festival folklorik. Nice, bravo. Karot. Karot? Oh! E gjeti. Bravo. Prifti. Prift. Bravo. Okay. Oklai. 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 Mm.
Oklaj. Oklaj. Od drejsh, o më këtë, ha? Oklaj. Oklaj. Aha, bravo. Pole. Pole. Nuk dua ta them si po më duket. Pole. Jo. Si jo mo? Pole. Prap, më duket si sa. Pole. Kjo s'më ndimo fare. A? Nuk të ndimoj? Po... Pol... A? Pole. A, pole, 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 po. Okej! Okay. E zidhëm, mund t'je e që shkufjet, po. Në gjithë fjallet nuk gjeti vetëm një, apo jo? Po. A? Jepa parë. Hajde, Eva. Unë mendoj se ne jemi shumë zotë. Për shrada jonë. Unë mendoj se ti jemi mi se Eva. Pa, edhe më në gjithë, edhe më në Donaldi? Okej, shumë mirë. Pes ka gjithë një. Pes ka gjithë? A, vash, po, o, Shqipta, na i bim barë, tuaj, ka gjithë gjashtë, i gjashtë a i gjithë. Jo, në jo të gjashtë, a një nuk e gjithë, jo. Kë nuk gjithë, a? Kë nuk gjithë? Nuk e ti atë të parë. Të gjitha e kam gjithë. Të gjitha, të gjitha, të gjitha, i gjithë, i vazhdoni, hani kohë me njëri tjetrin. Ullu aty, Eva. Unë... Jam shumë e sinqert, nuk mendoj që jam shumë talenti kjo loja. Ska të bëj me talenti, ka të bëj me... Mendoj që... Me mënyrës e si ti mund të përthithësh informacionin. E okej? E okej? P***. Okej. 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 Okej, atëherë fillojmë me fjallën e parë. Pension. Pension. Person? Pension. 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 Person. Ma ke persona, o? Pension. Besoj. Besoj dhe unë që përja fut kotë, po... Pension. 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 Besoj. Oke, besoj, e gjeti. Unë besoj të këzanat. Jo, e gjeti, gjeti, oke. Pension, oke. Një sekund duhet të e një gjë. E gjeta, besoj. Këtu po dëgjohet, për vetë se është rock, është shumë në volumë maksimal, është rock gjermanisht. Rock gjermanisht. Oke, kë... Ashtë të me dhe në gjithë. E pra, po, Olta, se kishte problem këtë gjithë në Gjermane, që di. Oke, mirë. Dakor, mirë. Vazhdoj me fjallën tjetër. Tirth, pirth? Oke. Tenis. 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 Okej, tenis. Okej. Pirfirt? Dohast. Dohast? Dohast. Dohast, nis. Okej, po, okej, dakor, dakor. Okej, është shumë okej. Kjo kënga është super. Pirt, pirt. Okej. Karambol. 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 Bravo. Okej. Okej. Pirt, pirt. Okej. Okej. Kaçkaval. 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 Krevat. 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 Pietra.
Kaçkaval. Kaçkaval. Bravo, bravo. Ok. Pir, pir? Ok. Vazhdon këtu, du bist. Ok, d'akord. Hajgare. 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 Hajdar. Hajgare. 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 Hajgare de hajgare. Hajgare. Hajgare, bravo. Bravo, ok. Ok, tjetër. Është do gjë ok apo pirt-pirt? Ok, ok. Rock. Ok, rock. Ok. Dakor. Dakor. Qepë. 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 Se bënë. Se bënë. Pirth, pirth, po? Qepë. Qepë, po. Qepë. Depo. Qepë. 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 Zebër. Edhe një? Zebër. Zebër. Oke. Pirth. Unë mendoj... Unë mendoj se Eva... U përpoj shumë, gjeti shumë, nuk gjeti shumë, gjeti ca, nuk gjeti ca, por qënë si ka në qeshëm u argëtuam, dhe mendoj se dhe Olta dhe Eva ja do në kësaj sfide që ne kështë mendoj. Olta, adori më mirë për mendim ti. Ok, mirë. Unë ju falenderoj që që pjesë... Dalë ta gjënë që qarë, qakë në nështë? Gjoje, gjoje, gjoje. Do best! Do në mëngjes pak, mire, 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 do të ako... Oke, kështu e mërë dhe këte emision për sante! Oke, falenderoj orë të dhe evë që që pjesë emisioni! Mundë të dini për para, mundë të dini për para! Falenderoj së mërë, falenderoj së mërë, ta! Që në ndoj që të dalën dhe në anën tjetër? Ju urojmë vajzave shumë suksese. Edhe... Në shfa të logje që të bënin karjerën tuaj. Oke, ju falenderoj që ishi pjesë e emisionit. Oke, bako që jemi të shtunë në asme, vetëm në Top Channel. Ju duam. Love you. Nadën, nadën! Hej, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më Le Të Flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okay? Love you.